Nuk ndalen protestat kundër masave anti-Covid. Mijëra njerëz mbushën në rrugët e Vjenës për të kundërshtuar kufizimet e reja kundër përhapjes së pandemisë. Protestuesit bllokuan rrugën qendrore të kryeqytetit të Austrisë duke mbajtur qirin në duar dhe duke ndezur dritat në telefonat e tyre. Sipas demonstruesve, ky veprim simbolizonte pasojat e masave të reja që ka ndërmarrë qeveria, ku është urdhëruar mbyllja totale në orën 22. Shumë protestues refuzuan të mbanin maska, megjithëse kjo është e detyrueshme sipas rregullave. Mijëra njerëz dolën edhe në Bruksel për të kundërshtuar mbylljen e institucioneve kulturore si kinemat dhe teatrot. Ndërsa disa luanin me instrumente muzikore, demonstruesit hidhnin parulla kundër autoriteteve. Qeveria ka shtuar masat pasi numri I infektimeve është dyfishuar gjatë javës së kaluar. Hapësirat e brendshme si kinemat, teatrot, sallat e koncerteve dhe konferencave do të qëndrojnë të mbyllura, ndërsa aksesi publikut në stadiume dhe ngjarje sportive do të ndalohet. Panajiret për festat në natyrë mund të mbeten të hapura me kapacitet të kufizuar, por parqet argëtuese do të mbyllen.